Zoti Pacolli, përse ndërmorët këtë iniciativë? Po, është një iniciativë shumë e rëndomt. Unë e konsideroj se ata djemë që gjenden atje meritojnë që të vizitohen dhe asë njëherë mos të harrojnë. Unë e di se Zoti tha që ishë prezidenti i Kosovës dhe të tjerët kanë pas në mardhonje jashtëzakonisht mira me ishë prezidentet e Shqipërisë dhe komplet me nomenklaturën politike dhe besoj se edhe nga palja shqiptare po ashtu janë të lumtur që shkojnë dhe i shohin këta djem atje dhe kjo thjesht ishte kjo ky ishte mendimi im kur e morëm këtë iniciativë. Zoti Pacolli, kjo është ka qenë një ftesë vetëm për këta ish president apo këta ju përgjigjen ftesës nismës iniciativës tuaj? Pra, apo kanë qenë edhe për president të tjerë, ish president të tjerë? Që thëmë drejten, jënë ftuar, këta ish president, në momentin kur kemi fillu këtë iniciativë, prezidenti i Shqipërisë, për shkak Zoti Meta, ish presidenti Meta. Zoti presidenti Meta ishte ende në funksion dhe por nga ana tjetër ishte deklaruar si president edhe Zoti Begaj, kështu që ata kanë mbetë pa u ftuar, kurse në Kosovë kemi ftuar edhe ish presidentin Fatmirse Diu, presidentin Jajaga, cilë për arsyet e tyre, nuk ju kam përgjegjë që përgjegjë kësaj ftese. Kam betë që viziten ta bëjmë unë bashkë me tre ish presidentet shqiptarë dhe me ish kryeministrin e Shqipërisë, Zotin Majkull.